Ha? Para kamerës. S'e di. Çka kishe ba nëse çika jote, djali yt, e kish marrë nuse një turke? Edhe, ti s'më pëlqen. S'pëlqen? Ja. Da izbeni. Qysh? Da izbeni. Çka i kishe thonë do ezbeni? Du shumë. Shëndetje, Përshëndetje. ju jeni? Bekimi, Bekim, nga je Bekim? nga Presheva. Presheva. A, jeton Preshev? Jetoj në Gjermani. Jeton në Gjermani. A, Bekim, kjo anë pushime në Kosovë, në Preshev? Po. Okej. I ki dy pyetje. Pyetja parë është me Preshevën. A e kishe ndru Gjermanin, Kosovën apo krejt botën? Po, me Preshevën. Po, Po jo, ma se kisha ndru vetë se kishe ndru, okej? Ja. Do më thonë Nuk është henëm si Gjermani. Okej. S'është si Gjermani, po e, me Preshevë se kishe ndru Gjermani, se kishe ndru kërkan Ja, më bo Kosovë. Me bo Kosovë. Po, se Pa me- e Kosovë është po, a, Po, veç e fola. Ngam. Çka të ka marrë malli mas shumë te që e ki andër, që s'tu ka realizu halo? A, Valla se di. a, O, ndër Presheva, më bo me Kosovë. Me Kosovën. Po, A, je i martu? po, A, ke fëmi? po, katër. Okej, i pa qmigme, ngam. Pyetja është e kështu. Çka kishe ba? Çka kishe ba nëse fëmia yt ish martu me një Maqedon? Eu. Së kisha mirë e që Shaka me bo, isha Allah s'ndodhë. Okej. Çka kishe ba nëse çika jote, djali yt, e kish marrë nuse një turke? Edhe, ti s'më pëlqen. S'pëlqen? Ja. Çka kishe ba nëse djali yt e kish marrë nuse një gjermane? Edhe, ti s'më pëlqen. S'pëlqen? Ja. E çka kishe ba nëse çika jote e kish marrë një malazez? Edhe, ti jo. Çka kishe bo nëse djali yt e kish marr një nuse të Shqipënisë? Edhe, ti. Kish bo. Çka kishe bo nëse djali yt e kish marr një nuse të Kosovës? Po, ti Dashë me të mira. parë. Nuk ka problem, shqiptare. Do me thonë, për shqiptare s'ka gajle. S'ka lidhje A shqiptare a kosovare? Ma shumë i shekzu me marrë të Kosovës, a të Shqipënisë. Se dy qysh na, Kosova, me juve, jena pak më të ngjajshëm. Kosovës, e vesh pak, po. A, sepse këto të Shqipërisë, pse dhe është ushqimi jot i preferum? Oh. Flia. Hajde djalë, hajde këtë tone. Shë ki emrin? Enes. Enes. Çka pi thu babit që si ke thonë kor? Ha? Para kamerës. S'e di. Çka pi thu babit? Çka ki qef babi më të ble? E, një top edhe. Një top, jo topin, e ta blen ai dy herë një top në Kosovë. Një Ferrari. Na i... Na i... Që është ai kere? Po vjen Lali, Vali me Maza... Na Maserati, moj, na Maserati. Ah. S'pe di shka, po, e kom një të... Cili është kerri ju ti preferum? BMW. Po të ben djali, po të ban be, ama blen babi një BMW, apo? Po. Ku të rritet, po. 18 vjetë, farë kerri keni? E, VW. Ku na, për katë ka marrë malli, që jeton në Gjermani, që kjo arta shpeshe, për katë ka marrë malli? Për dajet edhe. Ku na i kishe thënë selam? Ka të drejt? Cili daj i kishe thonë selam, cili daj? Da izbeni. Qysh? Da izbeni. Çka i kishe thonë do ezbeni? Du shumë. O doja beni, hajde që të thonë, O doja beni, nga shka po të thëmë. Të thefshin kamt nëse nuk e merr djalin me qitë me shetit, apo? Po. Edhe nga shka, a ko kerr doja beni? Ha? A ko kerr? Po. Far kerri ka? Laj golf. Golf. Golf? Po. Ngam, të prish fellë në një e kerrit nëse se, shit, se shetit nipin, apo? Po. Bravo! A i tha mirë? Po. Ta o zemrën. He, ju rujt zoti e kalofshi qysh është mas mirti. E ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sillën veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.